Përshëndetje të gjithëve. Sot do përgatisim petulla. Jan petulla të buta pa mbuk, janë të përgatitura me karrota dhe shumë të shijshme. Është një recetë e thjeshtë në përgatitje dhe nuk kërkon shumë përkushtim në kuzhinë. I shikojmë të gjitha procedurat radhë njëra mbas tjetrës. Do ta fillojmë me karrotat. Kam dy karrota, të cilat i kam pastruar, i presim në pjesë të vogla dhe do t'i grim të ky grirësi i perimeve. Nëse nuk e keni një grirës të tillë, e kam thënë dhe më parë, karotat mund t'i grini edhe në renden e kungullit, por sigurisht në pjesën më të imët të rendes. Për gati një minuta, karotat janë gati. Duken perfekt, i vendosim në një tenxhere, duke i shtuar vetëm 100 ml ujë dhe i vendosim në zjarë. Gjatë qëndrimit në zjarë, karotat do lëshojnë edhe vetë lëngje. Direkt edhe në zjarë. I zjejmë vetëm 5-6 minuta, sa të shikojmë që karotat janë zbutur. I largojmë nga zjarri dhe i lëmë të ftohen. Tu kam 700 gram miell. Vazhdojmë të shtojmë të gjithë përbërësit e thatë në miell. Është një lugë me sheqer, një lugë qelle sigurisht, një lugë me maja, një lugë me krip. I përzijmë të gjitha së bashku. Që petullat të na dalin edhe më të buta, unë do t'i shtoj 2 lugë qelle me qumësht pluhur. E përzijmë edhe qumështin me përbërësit e tjerë. Ndërkohë edhe karotat e zira tashmë janë ftohur, i bashkoj me miellin. I përzim dhe fillojmë pak nga pak të shtojmë 500 ml qumësht. Gjithmonë veprojmë duke shtuar qumështin pak e nga pak për të parë dhe konsistencën e brumit. Duhet të dalin një brum i but, jo brum i fort. Sigurisht është brum më i but nga i byrekut dhe një brum i ngjitshëm në dorë. Nuk kërkon shumë përzierje, pasi ne i përzijmë të gjithë përbërësit e thatë. Ja, ky është brumi i dur. Është perfekt për të përgatitur petullat. Shumë pak përzierje, unë këtë brum po e përgatis në mbrëmje dhe në mëngjes do përgatis petullat. Kështu veproj gjithmonë në periudhën e dimrit. Nëse do t'i bëni gjatë ditës, atëherë mund t'i lini 2-3 orë për të pushuar. I lëm të pushoj. Si e thash edhe më parë, unë brumin e kam lënë gjithë natën të pushoj. Pëllimi i tij jo është 2 fishuar, por është 3 fishuar. Do punojmë në zjarë mesatar, është i rëndësishëm. Edhe zjarri nuk duhet zjarë i ullët, por as flak e lartë pasi petullat nuk kullojnë. Atëherë me një luk dhe duke e kapur brumin me duar, do i shkupusim luk dhe do t'a vendosim në tiganin me vaj tashmë të nxehtë. Me njerë sa po skuqen petullat nga njëra anë, i kthejmë nga ana tjetër, dhe pasi janë skuqur nga të dy anët, i largojmë, dhe i zëvëndësojmë me petullat të tjera. Nësi e shikoni, kanë dalë të kuqe. Jam bërë petullat si tullumbace të fryra, por ju garantoj që janë dhe shumë të kulluara, duke larguar disa petullat dhe duke shtuar disa të tjera. Jemi në përfundim të skuqjes së petullave. Si e shikoni, unë tikanin nuk e mbusha shumë me vaj dhe pothuaj se gjithë sasia e vajt është në tikan. Janë petulla që mund t'i konsumoni edhe me djath, me gjiz,
Por fare mirë mund t'i konsumoni edhe me mjalt, me reçel, dhe një janë petula që konsumohen dhe me të ëmbla, por edhe me të kripura. Kjo ishte dhe receta jonë për sot, ju falenderoj që më ndiqni.